Às vezes estás em pedras, da Mário Cavalheiro. São boas. Live vizit Ministria e Turizmit për një inspektim të qendrës të Kavajës dhe rrugës Darse Prinstopia. Si shikojmë, punimet vazhdojnë në disi të madhe me një shpeci rufe i themi ne, që në vitin e ardhshëm nga shkurti marsi të përvendoj çdo gjë. Përballë kemi rrugën në Tiranëve, që është një rrugë historike për qytetin tonë, një rrugë që do ta kthejmë në tradita, siç ka qenë shumë vite përpara, nuk të ketë më qofte dhe bërxolle, po të jetë një rrugë me këshill bashkiak, do të jetë një rrugë që nuk do ke ata dyqane, nuk do të kenë as taksa nga bashkia dhe as qera. Vetëm do ketë një detyrim nga bashkia Kavajës që do të kthejnë identitetin e vet, që do të shesin suvenire siç kanë qenë dikur përpara. Tash mund të flasë dhe vllafë mes. Po. Për këtë të qendrës ku jemi, çfarë do të bëhet? Është hequr një nga monumentet simbol. Çfarë do të vendosni në vend të tij? Tash e dim shumë mirë dhe po të hapni sitin e bashkisë. Bashkia Kavaj ka hapur konkursin për simbolin e monumentit të demokracisë. Ktu ku jemi tashti është një shatrivan i madh, është një piacë e madhe, një shesh i madh për qytetarët e Kavajës dhe për besimtarët e xhamisë. Dhe sheshin dhe monumentin e dy gishtave ne do ta vendosim përballë diku aty, që shumë shpejt Bashkia Kavaj do të hapi tendrin për një monument madhështor bronzi. Që do të mbetet të gjithë kohërave. Unë doja të falenderoja kryetarin e bashkisë dhe gjithë stafin për gjithë punën e lavdrueshme që po bën. Vërtet, projektet e fondit të zhvillimit të rajoneve, të mbështetura nga qeveria, po punojnë me intensitet të plot dhe më vjen shumë mirë që në fillim të vitit të ardhshëm, dy projekte kaq madhore për Kavajën do të përfundojnë. Është një investim e vlerë mbi 200 milion lekë dhe ka dy projekte madhore këtu, sheshi, lulishtja, rruga, hyrse, të cilat vërtet do t'i kthejnë identitetin qytetit Kavajës, do t'i japin një frymarrje tjetër, zhvillimit urban të këtij qyteti, një zhvillim më të planifikuar, një zhvillim që do të ketë më shumë hapësira publike, më shumë lulishte, me të gjitha kanalizimet e duhura, sipas standardeve të duhura të zhvillimit urban. Mendoj që e gjithë iniciativa e qeverisë shqiptare përmes fondit të zhvillimit të rajoneve për rivitalizimin e qendrave urbane të qyteteve ka synim jo thjesht krijimin e hapësirave publike edhe rritjen e mirëqenies për qytetarët shqiptar, por edhe zhvillimin e turizmit për këto qytete. Secili nga qytetet tona ka
identitetin e vet, ka mundësi dhe potenciale të jashtëzakonshme për zhvillimin e turizmit. Këtu ka monumente historike apo kulturore të cilat mund vinë të vizitohen nga turist vendas apo të huaj. Edhe rruga e Tiranësve që sapo tha nga kryetari dhe kthimi i saj në identitet për zhvillimin e artizanit edhe për shitjen e suvenirëve do të krijojë një hapësirë tjetër për zhvillimin e turizmit në Kavaj. Mendoj që Kavaja është shumë afër Bregdetit edhe ka hapësirë që turistët që vizitojnë edhe që ndërmë me pushimin Bregdet të vizitojnë Kavajën qoftë edhe brenda ditës së një destinacion për të parë historinë, kulturën, bujarinë e Kavajës dhe them që Kavaja tashmë është gati të mirëpresë me gjithë këto investime. Me që përflasim për turizmin, ka nisur një aksion për prishjen objekteve pa leje, ndërkohë që nga opozita është akuzuar se është një aksion selektiv dhe mjaft ndërtime janë prishur në mënyrë të padrejtë. Ju si e komentoni? Mendoj që zhvillimi i planifikuar i territorit, kontrolli mbi territorin është një nga sfidat më të mëdha të qeverisë Rama, të Ministrisë Zhvillimit Urban dhe Turizmit, mendoj të gjithë qytetarëve shqiptar. Vendosja e kontrollit mbi territorin dhe prishja e ndërtimit pa leje është në fakt hapi i parë për të vendosur standardet për zhvillimin urban të planifikuar në Shqipëri. Mendoj këtu duhet jemi të gjithë në një mërues të përbashkët që epoka e zhvillimit informal urban ka mbaruar dhe tani jemi në një epokë të re të planifikuar të zhvillimit urban. Unë kërkoj bashkëpunimin e gjithë aktorëve, gjithë qytetarëve që vërtet kontrolli mbi territorin të jetë një normë që mos të rikthehemi më pas. Faleminderit. Kemi që ditë i filmin. Avete visto? Morre, non si toglie. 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 Non si to